Cilësia e aerit është përcaktuese për shëndetin e jetëgjatësinë e cilido. Duket si qytetarët po bëjnë gjithmonë më të ndjeshëm ndaj kësaj çështjeje. Zgjedhja për të larguar nga qyteti përgjithsisht në ditët e pushimit, në drejtim të hapësirave të gjelbra me ajër të pastër, është nga njëra anë edhe shprehje e ndërgjegjes së qytetarëve, rriturë të vegjël për të kaluar më shumë kohë në një mjedis të pastër në shërbim të shëndetit të tyre. Parku i lishenit artificial është i preferuar i kryeqytetasve, sa herë janë në kërkim të një mjedisi më cilësor për shëndetin e tyre, nga një herë për një shëtitje, herë të tjera për të marrë me aktivitet sportiv, apo qoftë edhe për të bërë një xhiro me biçikletë. Ne është shumë e rëndësishëm, sidomos për fëmijët, është domosdoshëm. Mjedisi sa më i pastër, sa më i mirë, prap ka përmirësime. Kjo nisma me biçikletave si u duket? Shumë e mirë. Është nisma më e mirë sepse nuk ka makina. Kështu që s'ka pislik, s'ka ndotje ajri. Këtu në bregut liçenit është më i pastër ajri. Ndikon mirë tek ne, se na bën mirë për shëndetin. Makina nuk ndikon se bën tym, po biçikleta nuk bën tym. Nuk do të ta mbjeti. Sidomos në Tiranë është shumë i rëndësishëm sepse ka shumë makina. Edhe ne mundemi vim herë pas here këtej nga liçeni. Është edhe një mënyrë sa mundemi me biçikletë vim gjithmonë këtej. Është një gjë e mirë, duhet ta bëjnë gjithë në përgjithësi. Ecovolis njihet tashmë gjithësisht projekti ndërmarrë nga një grup të rinj për të ofruar biçikletë si një mënyrë transporti alternative, ekologjike dhe të shëndetshme. Drejtuesi Ecovolis, Ened Mato, tregon për këtë nismë të ndërmarrë disa muaj më parë. Po të vëmë re, në për qytetet e mëdha, makinat po pushtojnë tashmë qytetet dhe po bëhet e pamundur për qytetarët që të kenë një jetë shëndetshme dhe një mjedis të pastër. Është e vështirë të përballosh një vrull kaq të madh, qoftë makinash, qoftë edhe konsumi të përditshëm të karburanteve që njerëzit bëjnë për distanca shumë të shkurtra. Në këtë situatë erdhi nevoja një alternative deri diku ekologjike që të balancojë diçka në aspektin e transportit. Është e madhe fjala balancoj, pasi janë akoma në përpjesim shumë të drejtë biçikletat me makinat, por është një nisë me cila do vi duke u zgjeruar në kuptimin e numrit përdorusve të biçikletave, do vi duke u zgjeruar në numrin e stacioneve dhe shërbimit biçikletave, me idenë që në një të ardhme të kemi situash një ekuilibër midis transportit ekologjik dhe transportit jo ekologjik. Është e nevojshme që përveç këtij shërbimi që është në teren, të krijohet një fushat apo një frymë më e gjerë në fryma dhe kultura e biçikletës që do jetë e vazhdueshme. Ky është misioni i organizatës tonë dhe i Ecovolis në përgjithësi. Në më shumë se sa të ofrojë biçikleta me qira, është të krijojë këtë kulturën dhe frymën e përgjithshme. Por si e kanë pritur qytetarët këtë nismë? Cilat janë ato kategori që e kanë përqafuar më së shumti përdorimin e biçikletave? Është rrokur shumë nga trinjt për faktin që është bërë një mjet argëtimi. Në nëse më përpara mbas mësimit ose mbas shkolle shkonin nëpër kafene ose nëpër bilardo, tashmë vinë nëpër stacionet e Ecovolis dhe dalin një shëtitje nga liçeni apo në zona të tjera të gjelbër të qytetit. Është përqafuar shumë nga fëmijët, cilët e kanë situash argëtimin kryesor dhe e kanë një lumturim vetë biçikletën dhe deri diku ka një situash frym qytetare për ta përkrahur si nisëm. Ka një pjesë jo pak tashmë që e përdorin për punë. Drejtuesi Ecovolis thotë se projekti nuk përfundon me shtimin e stacioneve në kryeqytet, por ai synon të zgjerohet edhe në qytetet e tjera. Tashmë Ecovolis është bërë një lëvizje për qytetet gjelbërta. Në momentin që Ecovolis fillon shërbimin e tij në një qytet, ai qytet si thua ka përkrahur një alternativë ekologjike transporti dhe tashmë si thua ka atë imazhin e një qyteti green, do jeshil. Ne kemi si thua shërbimin tonë në Durrës, jemi në prag të hapjes stacioneve Ecovolis në Korçë dhe në Pogradec. Dhe shpresojmë që shumë shpejt në Shqipëri të ketë një rrjet të këtyre qyteteve me transport ekologjik. Bashkimi Evropian ka legjislacion të veçantë që përcakton standardet dhe objektivat për nivelin e substancave ndotëse të ajrit. Kështu vendeve anëtare u kërkohet të respektojnë këto standarde si dhe të ndjekin objektiva afatgjatë. Edhe Shqipëria si një vend që aspiron të aderojë në Bashkimin Evropian duhet të ecë në të njëjtën linjë, duke përmbushur standardet e vendosura nga Bashkimi Evropian.